back in, boy. As the sun goes down. Po. Ku është Pallumbi Pipero? Ë? Ku është Pallumbi Pipero? Në kafaz. Nuk e kam parë fare këtë ditë dhe këtë net. Në taraz. Të dalit të pronatore. Mos është infektuar? Çoku ishte, do të thikë, qarkullon një foto. Tashmë është bërë i paparacueshëm Piperua. Qarkullonte një foto kur është në një drekë, në një darkë, një diçka tillë. Nuk e pohante mishin me maskë ante. Po si, a e fuse kështu nga poshtë, arrin të. Jo, më kishte bërë prerë në mes të maskës atë. Jo, po. Urdhë. Ky lajmë me kë po hante darkë. Tash edhe Lora, nuk i hym atyre. Nuk i hym. Tash pse ti hym tjetrit në detajet, të cilat ndoshta ai nuk do që ti ndaj me ne tash. Po e drejtë. Nice. E morëm pak si me spawned sepse job për të gjithë ata që kapen pa maskë. Do ndodhi një revolucion në periudhën e COVID-19 në Shqipëri. Aha. Më në fund filluan gjobat edhe të ne 20.000 lek të vjetra. 20.000 lek shu, 20.000 lek shu, 20.000 lek shu? E ma ajo lila, ajo lila, me Bogdanin aty, ajo. Jaftu shumë mërsa për të thynë mes. Tek Bogdan do më thënë. Tek Bogdan. Nëse gjithse si mu mduket pak, po hajtë më. Po e kalojmë, dhe kanë menduar, e kanë shqyrtuar dhe kanë vënë këtë shifrën për job. Tani ku do kapesh ti që do hash 20.000 lekë? Kështu na thuaj se apo. Ballet. Domethën ti u kape? Ja jep atë. Ja, pra, se nuk do hash ti ballit. Ja, ja, ai ballit në këtë rast. Ja, ja ballit në një mënyrë tjetër. Ashtu, ashtu. Për t'ia dhënë. A pra kush është? Është Genti apo Bogdani tash? Mredi Gent. Është Genti. Okay. Ja, gjithmonë kam pasur këtë dilemë. Faleminderit, faleminderit kulla për asistën. Për t'i dhënë Gentin ballit atij zotërisë që do të gjobën. Unë duhet ke muzikë. Filloj e këndon vetë, a këndon a imi. Filloj dire, e që po vrilu në minon bishiti. Ure i sekund, Bogdani është ke 10 që apo jo? Edhe i bo 2 Bogdaner. O 2 Bogdana o një kent. Më bërshë edhe 4 Ismail Qemali. Aman vetëm. E gjithë dhe këptan. Po me i vonë Skënderbeun, ti këthe. Ti këthen një 2 Bogdaner. Se s'kam të voglja. Tani, ku do vend të gjoba? Në qovë se ti kapesh në administratën publike dhe jo publike. Qyqja. Dyshtas, transporti publik. Qyqja. Treshtas, zyra. Opa. Qa zyra është ashtë? Publike, private? Zyra, thot aty, nuk e di unë ta njësë si e ka zgjidhur. Shkall palati. Sekon. Me këtë rast është një zgjidhje që mos t'i flasësh komshiu se ai nuk të njeh fushë. Jo mi gocë, ç'është kjo? Me gjatë, dalën të lymur lan me naço, siç kam pas lut një herë kohë, të shkallët e palatit. Ose yç. Bëre, po, bëre sa bëre qef, nuk kam më. Po, më të akord dhe maskën. Sepse po bëhet nami nëpër spitale. Po maskën, po tash, do luaj yç me çuna, dominot do luaj. Po në plazh duhet ta vëm maskën? Jo, nuk e ka thënë. Jemi në ambient të hapur, në ambientet e hapura jo, nuk ka problem. Ashensori. Në qendra tregtare, dyqane, supermarketat, tregjet, tash i varet, duhet jenë tregjet mbyllura se si na tu dalte çamë tani me maskë, apo po. Nice. Dhënësit e shërbimit duhet jenë këto posta, besoj këto gjërat kështu, banka dhe motet të tash. Këto gjërat dhe njerëzit do të hanë gjob në çështë. Pra mund të gjobohesh, mund të gjobohesh nëse mund të gjobitesh. Sepse ka shkuar numri, nuk e di se ç'po ndodh. Aty ku s'mban më. Po, dhe ka dalë vetë ministrja. Dhe ka thënë që ju nuk po merrni vesh dhe ne nuk kemi ç'a të bëjmë. Por një gjë më bën shumë përshtypje që kanë filluar të nxjerrin lajme që po kap dhe të rind. Po, domethënë ne bëm qef. Lajmi i djeshëm për po, ishte tronditës. Bëm sa bëm qef edhe tani. Një lajm tragjik ai i djeshmi. Sepse po uzia edhe me babin në shtëpi për shembull që po për ty e kam unë, ai thoshte mua unë për ty e kam ti për mua e unë për ty. Hajde ta bëjmë se cilën për vete. Jemi të dy të rrezikuar me sa duket. Të gjithë janë të rrezikuar për të vërtetës. Është një rrezik shumë i madh dhe kështu që sepse u abuzua shumë me këto lokalet e natës. A thua ti? Një gjë e gjithme ndodhi, u shpërndan trakte, dhe njerëzit, po, me trakte, filluan të bënin mbrëmjet e maturës. Ore, që të marrë vesh dhe një gjë, që të marrë vesh një gjë. Që të marrë vesh në unë një gjë. Kush do ta bëjë këtë gjobën? Do na kontrollojë policia? Po. Do jetë policia shtetit, policia bashkiake dhe inspektor. Imagjino civila që se kupton fare. Fare të vjetë civili aty. Po ne jemi mësuar më me civila, që keni që vërshqetësoni? Gjithë jetën me civila në përkomë kemë qenë. Po jemi... Ato i dalojmë nga këpucët. Ata dalojmë nga këpucët. Nga këpucët dhe nga çanta. Ina, jemi shqetësuar zakonisht kur kemi pasur në i gjë me vete, ndërkoj që tashi do shqetësosh që nuk e ke me vete. Tani duhet të shqetësosh që nuk e ke me vete maskën.
Do vije do kontrolloj çfarë ke? Kam droga, okay. Rregull. Maskën e kam, okay, rregull, dakor. Ne jemi përpara, vazhdojmë me retrospektivën, shkojmë në hitet të cilat na kthejnë pas në vite. Jemi me këtë grupin për të cilin Nina vdes palose, çu. Për atë grupin që e kisha veshur sot në bluzën time dhe më frymëzoi për gjithë mëngjesin. Do të më frymëzoi për gjithë jetën. Armë të trëndafila.